grevën e paguar të një grupi të vogël, i cili në thelb përfaqësonte strikt botën e krimit. Dhe bëri një show përfshi dhe akte terroriste në emër të një pushteti që nuk mund të kthehet me metodat të tila. Unë duhet garantoj qytetarë shqiptarë se mbetem i ndjeshëm ndaj çdo rënkimi të tyre, ndaj çdo halli dhe problemi të tyre. Dhe unë kam vetëdijet plot se këto janë të shumëta dhe të panumërta. Sikundër, mbetem i hapur për një dialog konstant me qytetarët, në interesin më të mirë të zgjidhjes së problemit. Por, ajo që u zhvillua në studion e Kristaq Ramës, ish skulptorit ose oficiarit më të lartë të artëve në diktaturë. Ajo ishte një parodi shëmtuar që s'kisht bënte me asgjë me kërkesat e ndershme të tretat merituara të përndjekurve dhe të burgosurve të ndërgjegjes.